Përshëndetje zonja dhe zotrinj, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në NTV Televizion. Kompania 5D në pronësi de fato të dy ish drejtorëve të Bashkisë së Tiranës të arrestuar për abuzim me tendera është vënë në sekuestro preventive. SPAK thotë se parat nxirreshin nga bankat përmes faturave fiktive e më pas cash investoheshin. Kompania 5D në pronësi de facto të dy ish drejtorëve të Bashkisë së Tiranës të arrestuar për abuzim e tenderat, është vënë në sekuestro preventive. Pak thot se parat nxirreshin nga bankat përmes faturave fiktive dhe më pas cash rinovoheshin në prona të paluajtshme. Sekuestrohet edhe shoqëria Arrestur e 24% të aksioneve të Redi Mallës në shoqërinë Mediterran Investment Group, që po ndërton një hotel me pesyje në Durrës. Shoqëria tregtare 5D Construction SHPK, së bashku me pasurinë e luajtshme të paluajtshme të saj, është vendosur në sekuestro preventive me kërkesë të SPAK dhe firmosur nga gjykata e posaçme. Kompania figuron me administrator dhe pronar 100% Nestor Muhamelarin, por që sipas SPAK pronar de facto janë ish drejtori i ujësjellës kanalizimeve Tiranë, Redi Molla, dhe ish drejtori i Inspektoratit të Mbrojtjes së Territorit IMT në Bashkinë e Tiranës, të cilët po hetonën masën e sigurisë arrest me burg për 28 marsi 2024, pasi akuzohen për abuzime me tendera. Përmes një njoftimi, prokuroria e posaçme njoftoi sot 9 korrik 2024, së duke hetuar për të përcaktuar si sa para ka fituar kompania 5D Construction SHPK nga fitimi i tenderave publik. Në datën 8 dhe 9 korrik do të zhvillohet në Washington DC samiti parlamentar i NATO-s me rastin e 75 vjetorit të Aleancës. Në samit merr pjesë kryetaria e kuvendit zonja Lindita Nikolli si dhe kryetaria e delegacionit parlamentar të kuvendit në Asamblen Parlamentare të NATO-s zonja Mimi Kodheli. Kryetaria e kuvendit zonja Lindita Nikolla ka qenë e pranishme në samitin parlamentar të NATO-s me rastin e 75 vjetorit të Aleancës. Më data 8 dhe 9 korrik po zhvillohet në Washington DC samiti parlamentar i NATO-s me rastin e 75 vjetorit të Aleancës. Në samit merr pjesë kryetaria e kuvendit zonja Lindita Nikolla dhe kryetaria e delegacionit parlamentar të kuvendit në Asamblen Parlamentare të NATO-s, zonja Mimi Kodheli. Në prag të samitit, kryetaria Nikolla dhe zonja Kodheli morën pjesë në pritjen organizuar nga kryetari i dhomës së përfaqësuesve të SBA-s, Mike Johnson, për kryetarët e parlamenteve dhe delegacionet parlamentare të vendeve anëtare të Aleancës në Capitol Hill. Parlamentet e vendeve anëtare janë garanci dhe mbështetje e fuqishme që NATO të përmbush misionin për mbrojtjen e paqes. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka folur për Financial Times sa i takon planeve të Gerard Kushner në Shqipëri, ka sqaruar se pikërisht një qasje fillestare për projektin miliona dollarësh të dhëndrit të ish presidentit amerikan Donald Trump për transformimin e ishullit të Sazanit është bërë nga vetë Kushner. Ne kemi nevojë për super luks, ashtu si një shkret e tjerë ka nevojë për ujë, kështu shprehet kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Në një pronësim të shkurtër sa i takon planeve të Jared Kushner në Shqipëri, Rama sqaron se qasja fillestare për projektin miliona dollarësh të dhëndrit të ish presidentit amerikan Donald Trump për transformimin e ishullit të Sazanit u bën nga vet Kushner. Një negociator i ishte dërguar në special të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për dialogun Kosovë-Serbi, Richard Grenell. Kushner dhe Grenell bën ofertën në Shqipëri përpara se të ktheheshin për të investuar në Serbi. I vetmi ndryshim është se në Shqipëri ishte Kushner jo Grenell, ai që bëri qasjen fillestare. Në Serbi sigurisht që Grenell ishte prezantuesi, por jo këtu, thot Rama. Në mars, numri i qeverisë theksoi se Kushner ka bërë një kërkesë zyrtare për ishullin e Sazanit që ai të investojë aty për ngritjen e një resorti turistik luksos. Megjithatë Rama ka thënë po ashtu se Kushner me kompaninë e tij nuk ka bërë kërkesë zyrtare sa i takon zvërencit. Ditën e djeshme u krijuan rradhë të mëdha në rrugën e re Thuman-Kashar, e cila filloi testimin e pagesave për të kaluar në 21 kilometra të ndërtuara përmes koncesionit. Pagesa u hoq pas amullis së krijuar në trafik. Ditën e djeshme u krijuan rradhë të mëdha në rrugën e re Thuman-Kashar, e cila filloi testimin e pagesave për të kaluar në 21 kilometra të ndërtuara përmes koncesionit. Pagesa u hoq pas amullis së krijuar me trafikun. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë sqaroi sot se kompania ka kryer në segmente të ndryshme kohore testime të kufizuara të sistemit të pagesës për të kolauduar sistemi dhe aftësinë për punësët e stafit. Publiku do të njoftohet paraprakisht për datën dhe orarin e fillimit të pagesës, tha ministria.
Pagesa për këtë akses është 2.1 euro pa TVSH, ndërsa pagesa finale për ata që do të kalojnë rrugën për fshirë TVSH është 2.52 euro. Ministria tha se ky aks rrugor u hap përpara afatit për t'i dhënë frymarrje qarkullimit, për të lehtësuar trafiku në akset e veriut, si dhe për të ndihmuar qytetarët që qarkullojnë në këto akse. Aksi Thuman-Kashar, 21 km autostrada e tipit A me shpejtësi 130 km në orë, për ndërtimin e saj u përdor forma e koncesionit me financim privat për 35 vjet. Të ardhurat për të gjithë periudhën e koncesionit me të gjithë TVSH llogariten 1.6 miliard euro. Ndihmës sekretari amerikan i Shtetit për çështjet europiane dhe për euroaziatike Jim O'Brien ka thënë se në Ballkanin Perëndimor rrezik përbëjnë betejat lokale. Ai ka shtuar se rreziku primar është veri i Kosovës dhe kërcënimi me shkëputje i një pjesë të Bosnjës dhe Hercegovinës. Ndihmës sekretari amerikan i Shtetit për çështje europiane dhe euroaziatike, O'Brien ka thënë se në Ballkanin Perëndimor rrezik përbëjnë betejat lokale, që kthehen në konflikte politike që prekin të gjithë rajonin, derisa ka shtuar se rreziku primar është veri i Kosovës dhe kërcënimi me shkëputje një pjesë të Bosnjës dhe Hercegovinës. Rreziku primar është veri i Kosovës dhe kërcënimi shkëputjes së një pjesë të Bosnjës dhe Hercegovinës. Kfori dhe Ufori janë aty për të parandaluar banda të vogla lokale. Kemi bashkëpunim të mirë me Serbinë dhe autoritetet e Kosovës në përpjekje për të zgjidhur rreziqet e dhunës në veri dhe mendoj se kemi një shans për procese politike që do adresojnë shkaqjet e dhunës, sa O'Brien, një intervistë për agjencinë serbe të lajmeve. Gjatë kësaj interviste me djumin serb ka pyetur diplomatin amerikan se përse Kosovës i lejohet të blejë dron, megjithëse sipas rezolutës 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s, e vetmja forca armatosur që lejohet të operojë në Kosovë është Kfori. Në përgjigjen e tij, O'Brien ka thënë se rezoluta krijon një proces për të diskutuar për të ardhmen e Kosovës, derisa ka shtuar se ai proces, që në pavarësinë e saj, Kosova ka të drejtë të mbrojë territorin e saj, pa rrezikuar fqinjet e saj. Në përgjithësi është një hap përpara stabilitetit në rajon dhe për këtë do ketë mbështetjen e SBA-s, shtoi ai. Duke komentuar për procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë dhe refuzimin e kryeministit kosovar Albin Kurti për ta themeluar situacionin në komunave me shumicë serbe, diplomati amerikan nënvizoi se shteti i tij kërkon që sa më shpejt të jetësohet ky mekanizëm. Krye negociatorët Besnik Bislimi dhe Petar Petković ishin në Bruxelles së fundmi pasi paraprakisht shefat e tyre së arritën ndonjë dakordim për zbatim. Krye negociatorët Besnik Bislimi dhe Petar Petković deri vonë të martën e javës së kaluar kanë qëndruar në Bruxelles, ku shkuan për gjetje në një zgjidhje për mënyrën e zbatimit të marrëveshjes për rrugën e normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Serbia do asoacionin, Kosova njojen de facto, marveshje për normalizimin e mardhënjeve kam betur pa uzbatuar, kër negociator Besnik Bislimi dhe Petar Petković ishe në Bruxelles së fumi, pasi paraprakisht praki shefat e tyre saritën dhe një dakordim për zbatimin. Tani nga Prishtina dhe Beogradi pritën ide për mënyrën e zbatimit të asaj, për të cilin kryeministri Albin Kurti dhe presidenti Aleksandar Vučić ishin bajtuar vitin e kaluar. Krye negociatorët Besnik Bislimi dhe Petar Petković deri vonë të martën e javës së kaluar qëndruan në Bruxelles, ku shkuan për gjetjen e një zgjidhje për mënyrën e zbatimit të marrëveshjes për rrugën e normalizimit të marrëdhënieve nëpërmjet Kosovës dhe Serbisë. Pas sukses, takimit të ndarë me të dërguarin e Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak e më pas takimit trepalësh nuk rezultuan me arritjen e ndonjë dakordimi. Për rreth 7 orësh u diskutuan njësër çështjesh, ndërsa Lajçak tha se u pajtuan për një numër të hapave të arshëm. Deri më 18 korrik mbeti që Kosova dhe Serbia t'i dërgojnë komentet e tyre lidhur me planin për zbatimin e marrëveshjes bazike. Siç tha zëvendës kryeministri Besnik Bislimi atë natë, ai tha se në bazë të komenteve që do dërgohen prej të dyja palëve, ndërmjetësit evropian do të nxjerrin një propozim të ri për zbatimin e marrëveshjes. Bislimi tha se pala serbe ishte interesuar të diskutonte vetë për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Krye negociatori serb Petković tha se këngulin atë çështje, meqenëse sipas është thelbësuar për mirëtesën e serbëve dhe procesin e normalizimit. Takimi të krye negociatorëve kishte paraprirë një udhëtim i kryeministit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić në Bruxelles. Më 26 qershor ata u rikthyen në Kryeqendrën Evropiane, por pavarësisht se BE-ja paralajmëroi se ata do të merrin pjesë në takime të ndara me shefin e diplomacisë evropiane Josep Borrell, pasuar nga një takim tërpalësh, kjo dyta nuk ndodhi. Miroslav Lajçak, emisari special i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, ka theksuar se në takimin e kryenegociatorëve javën e kaluar janë bërë hapa konkret në disa çështje praktike, por nuk ka pasur një progres në zbatimin e marrëveshjes. Emisari special i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, nëpërmjet një postimi në Facebook të hënën në mbrëmje derisa ka njoftuar për një vizitë në Britaninë e Madhe, ka theksuar se në takimin e kryenegociatorëve javën e kaluar janë bërë hapa konkret në disa çështje praktike, por nuk ka pasur progres në zbatimin e marrëveshjes. Në Bruxelles prita krye negociatorët e Kosovës dhe Serbisë për të vazhduar takimin e nivelit të lartë një javë më parë,
Pas më shumë se 7 orësh diskutimesh intensive, ne u pajtuan për hapat e arshëm konkret për disa çështje praktike. Fatkeqësisht nuk arritëm progres në kornizën e madhe. Zbatimin e marrëveshjes për rrugën drejt normalizimit ka shkruar ai. Kosova dhe Serbia arritën marrëveshje për rrugën drejt normalizimin e marrëdhënieve në fillim të vitit të kaluar, fillimisht në Bruksel të Belgjikës, pastaj në orët e Maqedonisë së Veriut. Por përkundër insistimit të diplomatëve europianë se marrëveshja e Brukselit dhe aneksi i orit janë ligjërisht obligative, nuk kanë arritur të bindin parë që të zbatojnë të njëjtën. Kryenegociatorët e Kosovës dhe Serbisë Besnik Bislimi dhe Petar Petković u takuan me dy korrikt në një cikël të ri bisedimesh në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve. Por pavarësisht maratonës diplomatike të asaj dite, nuk ka pasur ndonjë lëvizje të rëndësishme. Bislimi u shpreh se deri më 18 korrikt do të dërgojnë komente mbi marrëveshjen bazike. Rusia ka lëshuar më shumë se 40 raketa në të gjithë territorin Ukrainës të hënën në mëngjes. Në kryeqytet u godit dhe u shkatrua një spital për fëmijë. Të paktën 559 fëmijë të vrarë kanë mbetur që nga fillimi i këtij konflikti. Rusia lëshoi më shumë se 40 raketa në të gjithë territorin Ukrainës të hënën në mëngjes. Në kryeqytet u godit dhe u shkatrua një spital për fëmijë. Të paktën 559 fëmijë të vrarë në vend që nga fillimi i konfliktit. Të paktën 41 persona janë vrarë dhe më shumë se 170 janë plagosur, pasi Rusia nisi një sulm masiv me raketa në disa qytete në Ukrainë të hënën në mëngjes. Numri të vdekurve fillimisht rreth 20 persona u rrit gjatë ditës dhe përfshinte edhe disa fëmijë. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky njoftoi se vendi ishte në sulm. Në mëngjes forcat ruse lëshuan më shumë se 40 raketa të llojeve të ndryshme drejt qyteteve të ndryshme të Ukrainës: Kiev, Dnipro, Slovjansk, Kramatorsk. Ndërtesat e banimit u dëmtuan, infrastruktura dhe spitali i fëmijëve, thuhet në deklaratë. Sipas forcave aerore të Ukrainës, forcat ruse kanë lëshuar raketa të llojeve të ndryshme në rajonet të shumta të vendit. Një MiG-31K që mbante raketa hipersonike Kinzhal, specifikoi ai, u ngrit gjithashtu nga territori rus. Sipas burimeve diplomatike, shqetësimet po rriten në Bashkimin Evropian për rolin që Orban i ka atribuar vetes së tij kur përshkruan udhtimin e X si misioni i paqes. Kryeministri hungarez ka shkaktuar një stuhi diplomatike tek partnerët e tij europian pas turit të tij të fundit në Kiev të premten e kaluar dhe me ndalesën e papritur në Moskë ku është takuar me Vladimir Putin, si dhe me vizitën e tij në Kinë të hënën. Orban e përshkruan udhëtimin e tij në X si misioni i paqes 3.0, por sipas burimeve diplomatike, shqetësimet po rriten në Bashkimin Evropian për rolin që Orban i ka atribuar vetes. Kryeministri hungarez Viktor Orban bërriti në Pekin të hënën, duke i habitur dhe njëherë partnerët e tij evropian. Pas vizitës së tij në Kiev të premten e kaluar, ai shkaktoi një stuhi diplomatike me një ndalesë të papritur në Moskë dhe në një takim me Vladimir Putin. Kreu aktuali presidentes së radhës së BE-s e përshkruan udhëtimin e tij në X si misioni i paqes 3.0, por sipas burimeve diplomatike në Bashkimin Evropian, po shtohen shqetësimet për rolin që Orban i ka atribuar vetes. Duhet të jetë qartë se kryeministri hungarez përfarson vetëm vendin e tij. Një vend të kësaj ai la qëllimisht shumë paqartësi, për shembull duke përdorur logon e presidentes së BE-s në komunikimet e tij. Qershori i vitit 2024 është muaj 13 radhazi i temperaturave rekord. Sipas shërbimeve europiane të klimës, qershori ishte gjithashtu muaj i 12 radhazi që bota ishte 1.5 gradë Celsius më e ngrohtë se në kohët para industriale. Qershori ishte gjithashtu muaj i tretë radhazi në të cilin tokat e kaloi kufirin për 1.5 gradë të vendosura në marrëveshjen e Parisit. Qershori 2024 ishte më i ngrohtë ndonjëherë. Ky është muaj 13 radhazi temperaturave rekord. Sipas shërbimeve evropiane të klimës, ishte gjithashtu muaj 12 radhazi që bota ishte 1.5 gradë Celsius më ngrohtë se në kohët para industriale. Është një palëmërim i qartë se ne po i afrohemi këtij kufiri shumë të rëndësishëm të vendosur nga marrëveshja e Parisit. Kufiri 1.5 gradë është i rëndësishëm sepse është kufiri i ngrojes për të cilin gjithashtu të gjitha vendet në botë janë dakord në marrëveshjen e klimës së Parisit të vitit 2015. Megjithëse Julien dhe parashikuesit e tjerë kanë thënë se pragu nuk do të tejkalohet deri kur nuk do të ketë një afat të shtrirë në kohë, kozgjatja nxehtësisë zgjatur deri në 20 ose 30 vjet. Zonja dhe zotrin, ky ishte edicioni qendror i lajmeve këtu në NTV Televizion. Ju ftoj të na ndiqni në programet tona, ndërkohë ju mirpres në edicionin e radhës. Deri atëherë, miru takofshim.